Asnjë surprizë në 5 ndeshjet e para të fazës 1/8-ave të Kupës së Shqipërisë, aty ku triumfuan të mëdhat dhe hedhin kështu një hap drejt kualifikimit në çerekfinale të këtij kompeticioni. E vetmja sfidë superiore e ishte ajo mes Bylisit dhe Vllaznisë, ku Shkodranët arritën që të triumfonin 2-0 në Dushmuça. Ishte fillimisht Jonuzi ai që tundi rrjetën e Ballqiotëve, me këta të fundit që tentuan të reagonin por pa rezultat. Për të vullosur këtë takim ndoi Kaina, i cili dyfishoi shifrat në fund të takimit. Tirana nuk e diskutoi triumfin ndaj Lushnjës me trajnerin Klevis Dalipi, i cili debutoi me humbje në stolin e skuadrës së kategorisë së parë. Një përballje që në fakt u vendos që në 45 minutat e para të takimit, Patrik ishte në një ditë mjaft të mirë teksa arriti të realizonte dy golësh, ndërsa Hila vullosi fitoren brenda 23 minutave. Edhe skuadra tjetër kryeqytetase Partizani mori një fitore të rëndësishme në Peshkopi përball Korabit. Giuliano Scu kaluante ndaj ish skuadrës së tij, aty ku hodhi hapat e parë të një karriere që po shkon çdo ditë në ngritje. Ai zhbllokoi ndeshjen në pjesën e parë, ndërsa tundi përsëri rrjetën sapo nisën 45 minutat e dyta. Në të dyja rastet ai nuk festoi në shenjë respekti ndaj ish ekipit të tij të vendlindjes. Korabi ngushtoi shifrat me Berishajn, por Murata ishte ai që vënë në kasafort fitoren. Pashtu Laçi triumfoi ndaj Tomorrit me golat e Spahiut, Babatundes dhe Borisjuk, ndërsa Kastrioti mposhti me përmbysje 1-2 Dinamon me golat e Asanit dhe Zogajt. Ndeshjet e kthimit të Kupës së Shqipërisë luhen më datat 1 dhe 2 shkurt.